Të ditë në Shkodër po zhvillohet konkursi ndërkombëtar i interpretuesve të rinj Pjetër Gaci. Njëra prej tyre është Joana nga fshati Stajk, 16 kilometra larg nga qyteti i Shkodrës. Ajo ndjek pasionin e saj për instrumentin e flautit, që e vogël dhe merr pjesë si një nga konkurrentët e këtij edicioni të 23 të konkursit të muzikës klasike. Ajo studion në shkollën artistike Prenke Kova. Është një gjë shumë e mirë faktikisht, të jap mundësinë që me shfaq talentit e me mësu me skenën, me përcjellje dhe emocionet të tana gjana, kështu që për mua shumë gjë e mirë, edhe me marr pjesë. Gjithçka e konsideron flautin Joana, pasi ky instrument përfaqëson diçka të rëndësishme për jetën e saj. Ka lindur para 6 vitesh faktikisht, që në klasë 6. Për mua me ta mbledh vetëm me një fjalë për mua gjithçka. Kështu që edhe për si vegël që është shumë delikate, shumë e bukur, shumë tërheqëse, po për mua është jeta jam. Valbona Bushati është mësuesja përkushtuar e Joanës. Në sytë e saj ka krenari teksa flet rreth cilësive të saj. Është një nxënëse shumë e veçantë, sepse ka një teknikë, një korrektesë, muzikalitet të mrekullueshëm, një elegancë, domethënë e kam të veçantë. Gjithë të vite për nxënësve tjerë. Joana ka marrë pjesë në konkurse të ndryshme muzikore ku është vlerësuar edhe me çmime të rëndësishme. Konkursi ndërkombëtar Pjetër Gaci është një mundësi e mirë për promovimin e artistëve të rinj në fushën e muzikës. Në këtë edicion marrin pjesë rreth 200 konkurrent nga Shqipëria dhe shtetet e tjera.